Qeveria ka vendosur që të japë shpërblime për fund vit për disa kategori ku përfshien mësuesit dhe mjek të daluar, fëmjit e policëve të rënë dhe tyrë, pensionistët dhe veteranët. Fondi për këtë shpërblim ka vlerën e 1.8 milion dolarve. Gjithashtu në mbledhje e qeverisë është vendosur që ato familje që janë strehuar në ishë ndërmarin shtetërore në rrugën Sirikodra në krye qytet, do të shpërngullen prej aty dhe do të kenë mundësi të trajtohen me kredit letësuar me interes zero. Familjet e përcaktuara duhet të paraqesin pranendit kombëtar të banesave Certifikat gjendjes familjare vërtetim se në emër të antarëve të familjes nuk figuron pronë e regjistruar. Qeveria ka miratuar afatet dhe skemën e shpërndarjes së fondeve të dëmshpërblimit për ish të dënuarit politik të regjimit komunist. Ministri Mirqënje Sociale dhe Rinis dhe Ministri Financave për parambyllje së vitit bugjetor vlerësojnë procesin e realizimit të fondeve për të gjitha kategorit dhe vendosin në realokimin e fondeve me urdër të përbashkët. Ekzekutivi ka marrë vendimin edhe për kryimin e arkivit shtetëror të sistemi gjysor pranë Ministrisë të drejtsis. Arkivi shtetror i sistemit gjyqësor ka për mision në ruajtjen për punimin dhe administrimin e dokumentacionit gjyqësor, i cili nështrojt procedurës arkivimit nga gjukatat.